Përshëndetje, si jeni? Mund të bëj një pyetje? Keni mundësi fitoni 50.000 lekë. Po. Keni follow i deleguarin TikTok ose Instagram? Jo, se kemi. Ta shohësh një herë? Ta që e pas? Jo, nuk e Jo, pas. nuk Bëj e follow kam. për herës tjetër. Okej. Përshëndetje, si je? Mund të të bëj një pyetje? Ke mundësi fitosh 50.000 lekë. Po. E keni follow i deleguarin TikTok ose Instagram? TikTok së Ose Facebook, çdo rrjet social. si ishte? I deleguari. Po, kjo e para këtu. Jo, nuk e pas këti. Bëj follow për herës tjetër. bëjmë për Faleminderit. Përshëndetje, si jeni? Mund të bëj një pyetje? Keni mundësi fitoni 50.000 lekë. E keni follow i deleguar në TikTok, Instagram apo çdo rrjet social? Jo, se besoj. Nuk e kam. Ta shikoni një herë. Ja, është këtu. Jo, nuk e Kështu pas, do keni kemi. ndjes. Bëj follow për herës tjetër. Ja, e bora. Si e, mund të bëj pyetje? Ke follow i deleguar në TikTok, Instagram? Duhet ta kem në TikTok. Hajde një herë ta shoh. Na keni parë në rrjetet sociale, Po, me ju sa kam shoh. parë këtu ke liqeni. Ja, fiks tu të ka rastis. A, shumë mirë. Urdhro, shumë faleminderit, kalofsh Ditën mirë. mbarë. Ta tregojmë edhe një herë për kamerën, që sigurohemi. Faleminderit shumë.